بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Falëndrimet dhe lavdrimet takojnë vetëm Allahut Azza wa Jall, salavat dhe selam qofshin mbi pejgamberin tonë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, familjen e tij të ndeshme, shokët e tij fisnik dhe gjithë ata që ndjekin udhëzimin e tij deri në ditën e fundit. Jemi në dersën e fundit të rregullave të martesës nga libri i Sheikh Albani rahmetullahi alaihi Adabu Zifaf. Dhe kemi arritë paragrafi rrëth gjërave cilat duhet me pas kujdes që mos t'jenë prezente ndarsëm. O Shekhi rahmetullahi alej gjithashtu ka përmend disa ndalesa tjera cilat nuk kanë bëjnë vetëm martes, po kanë bëjnë edhe me jashtë martes. Para se me fillu këtu, deshta me përkujtu çështën e shokëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, cilët Allahu azza wa jalla i ka zgjedh si shoqërues të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ne këtë kemi përmendur shumë herë dhe kemi thonë se çu shtot Allahu në bazë, Allahu azza wa jalla ka shikuar zemrat e njerëzve, mos i ka zgjedh zemrën e Muhamedit sa për pejgamber, ka shikuar zemrat e njerëzve të tjerë e i ka zgjedh shokët e tij për shoqërues Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, që më bëjë të manetin e kësaj feje. Thonë jo çdo kush e ka merituar me qenë për shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe nëse e marrim, studiojmë për shembull jetën e shokëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kemë më pas që sprovat që i kanë pas ata kanë qenë shumë mëdha. Sprovat që i kanë pas ata kanë qenë shumë mëdha. Është një libër rëfime mbi sahabët, është nduket 7 apo 8 libra të veçël, edhe pa dyshim se afart tregimet që janë to nuk janë këtë verifikuar dhe recenzuar, por shumica prej tyre janë sahia. Edhe është një libër që ja vlen me marrë me lezuz, ka tregime shumë interesante rreth sahabët. Pse është e rëndësishme me ditë më shumë për shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam? Përveç emanetit që i kanë qenë vënë ata, që i kanë qenë zgjedhur si shokë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, janë shumë dobishme tregimet e sahabëve për imanin tonë. Për imanin tonë. Ka shëbëllëtyrë në to. Ata janë mostrë. Në sprova që mund është mi paramenu ti që i ti sprovu është me to. Në islamin tënë, gjatë jetës tënde, kime po se ata kanë pas prova shumë atë maje se sa që ti mund është me paramenu për vetë jetën tënde. Ka të regjime që dëshme, ka që ndërshmëri në islam, ka sabër, sabër të habitëshme. Në gjurë në arabe përdojrë një shpreje përveç sabër, musabara. Musabara, më donë me shtërëngu vetën, jo veç me bëndëru, po më shtrëngu vetën, do më thonë, si kur me marrë me lidhë vetën, se vetës mund është një me dëru, se nështë ta gjymëtyrët e tua rëshasin, po me marrë me lidhë vetën që gjymëtyrët e tua më smërshit. Asisoj, kanë dëru ata në rrugët Allah të azajgjel. Asisoj, kanë dëru në rrugët Allah të azajgjel. Për kishkak, sahabët, përveç që është të rëndësishme me ditë për ta, që ti, fërson imanin tonë. Është rëndësishme se sahabët, fjalët e tyre, ijtihadat e tyre, do të thonë mendimet që kanë dhënë ata në çështje të fesë, janë bazë në fe. Për këtë shkak një numër i madh i ulemave kanë thonë se fjalët e sahabëve në dispozita të fesë janë hujja, janë argument. Bile, në qoftë se një sahabi ka dhënë një mendim për një çështje, edhe nuk ka sahabi tjerë që kanë kundërshtuar fjalën e atij sahabiu, fjala këtij sahabiut konsiderohet ijma i ummetit, konsensus. E dini burimet e shariatit janë
Kurani, syneti, ijmaje, kiasi, vjen fjale sahabijut e kështu më rrët. Në qofë se me një qoshtje, ka fjallë të një sahabiju, një komend, për një mesele, edhe nuk ka kundërshtim, nga ndo një prej sahabive tjetër që ka kuptu ndryshe, ulemaja e kanë konsiderua ato ijma, edhe ajo mirët si argument. Mirët si argument. Për kështë ka shumë rëndësishme mësu, vlera e sahabive mirë të vesh e përmesoj. Në librat e usulit, usulit është shkenca cila mirët me nxjerrjen e dispozitave të fesë. Farzi, obligimi, mekruhi, vajibi, mustehabi, e kështu me radhë. Në librat e shkencës usulifikut, një prej bazamenteve të fesë, e cila flitet për të, është edhe fjale e sahabijët. është edhe fjale e sahabijët. Këtë kjo aludon çka? Këtë kjo aludon se çfarë peshe të madhe kanë sahabët në jetën tonë për të cme. Se çfarë peshe të madhe kanë pas sahabët në transmitimin e fesë. Për shembull, se mos kur mos kishin qenë sahabët, a kishin mujtë tabend me nëjë transmitu diçka neve? Ose ata që kanë të kanarë mës tabendve gjenerate e trete e katërt? Pa dushim se jo. Për kishka kë bazat e transmitimit fesë, tek na, jenë sahabët. Jenë sahabët. Andaj, qka sahabët janë kejt drejt, kanë thonë ulemaja. Udull. Kejt janë drejt. Bile një numër i ulemave, një numër i ulemave, për shumë i se ulemave, apo gjithë ulemat, kanë thonë se sahabët të gjithë hinë gjenet. Sahabët të gjithë hinë gjenet. Kanë besu për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, e kanë pa, kanë vdekë me islam, gjithë janë sahabit, sahabit. Allah azhër ka thonë Kur'an për ta shka, radi Allah anhu, wa radu anhu. Allahu knash me ta, edhe ata knash me ka, me Allah azhër. Me Allah azhër. Për te i sa shkësoj, kjo vjen, e bjen shpah edhe një sen tjetër. Nuk ka mundësi, me u kuptu feja, në feja ndryshe, veç se, qyshe kanë kuptu shokët e Muhammedi sallallahu alaihi wasallam dhe këtë meselë e këna përmen shumë herë. Për kishka ku shumë rëndësishme, për shumë me lexu fjallë sahabe, komunitet të nëve, rastet të nëve që ka ndodhë me pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pse? Sepse për mes të nëve t'i e merë vesh se qka ka deshtë Allah, për shumë me thomi në jetë Kuranit. Sa jetët Kuranit jënë, na ku qofse e marmi me lexu, na menojmë ndryshe. Merë Kuranin, lexu e në jetë Kuranit. Bjen një rast i cili ka ndodhë, që për shka ka ti rast i ka zbrita jetë Kuranit, për mi një sahab, apo një sahabike, e merë vesh se qëllimi është ketë diçka tjetër. Qëllimi është ketë diçka tjetër. Andaj, edhe komenti Kuranit, mësimi, kuptimi i ajeteve të Kuranit, mvarët prej sahabëve të pejgamberit sallallahu alejhi vesellem. Ç'kjo është ajo që ka thonë Abdullah ibn Abbas se Allah i ka zgjedhë këta njerëz me shoqëru pejgamberin sallallahu alejhi vesellem. Andaj, nëse hasni në rrjetet sociale apo në përveç faqe apo në ndonjë libër që flitet keq për sahabit, shohën sahabit, apo që shtojnë të na botë më sytë, në kondortina si gruhajgare, talje, se, dije që qëlimi me to është qka? Zbehja e vlerë sahabive, apo ullja poshtë e sahabive, kur binë sahabit poshtë, që se sahabit binë poshtë, atër binë shumë regullat islamit. Binë shumë regullat islamit. Për kishka glasni, shijat janë mundu vazhdimisht me gjujtë këndër sahabive, vazhdimisht flasin, vazhdimisht qërtojnë, vazhdimisht ndëgjën për të nëve gjithë shka. Pse? Qëlimi të nëve është i mishduk shumë dispozitat të fjesë. Qysh? Po kanë zbit, për mi sahabit ka zbit ajeti Koranit. Një sahabie ka bu një gabim, ka zbit ajeti Koranit, e edhe është mësim edhe për neve. Një sahabie ka bu një pun të mirë, Allah e zhele ka përgëzu me gjenet. Aja është pësim për neve. Për kishka kë dëshurien dhe sahabëve është pjesë e imanit. Dëshurien dhe sahabëve është pjesë e imanit, është pjesë e besimit. Mi po, nuk kena mësina me dash sahabët, sa dohtë, qysh dohtë, në qofë se nuk lexojnë për historinë të në. Në qofë se nuk lexojnë për historinë të në. Merë lexon për Ebu Bekr, merë lexon për Omer, merë lexon për Athman, merë lexon për Aliun, për dhjetë të përgëzuarit me gjenet, për muhajgjert, për ensart, për gjësi, e kështu më radhë, për sahabiket,
Raste vllazni janë çuditshme vallahi, edhe ndonjëherë vjen puna më thon cili është imani jam krahasim me imanin e tim. Cili është imani jam krahasim me imanin, pendimet cili kanë bëu ata. Mënyra që kanë pranuar Islamin. Mënyra që kanë pranuar Islamin. Po kon se në çuditshme. Për këtë shkak edhe Allahu azza xal ne ka kurzu neve që në zemrën tona mos me pas kurfar xhelozie ndaj sahabëve. Zgjuan asnjë prej muslimanëve me thonë, apo edhe me menue që ka mundësi me bëna i punë të mirë më shumë sahabë. Ja, çdo punë të mirë që ekziston, ata na i kanë kalu neve në tonë. Wala taj'al fi qulubina ghilla lil ladina sabaquna bil iman. Mos na bë, thonë, a gjërata që do të vinë më sahabëve, për muslimanëve të mirë, për cilësisë muslimanëve të mirë, është që me bëu dua çka o Allah, edhe mos na lën zemrat tona xhelozi ndaj atyre se na i kanë kalu neve bil iman, sadakuna bil iman, na i kanë kalu neve me iman, me vepra të mira. S'ka shansa me bëna i punë të mirë që se kanë bëu sahabët. Ata vetë na i kanë kalu këto. Ndesh në formë, ndesh në mënyrë, ndesh me niyet e kështu me radhë. Kjo është e rëndësishme shumë. Përmes biografisë sahabëve, kime pas që zemra ka më duqesu në islam më shumë. Kime qenë më i bindur. Kam po, kam po punë sahabët, kam po vepra, kam po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në mënyrë direkte, sene që na nuk i nga po, që na nuk i shohme, e kam po sfate me shëgju pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. E kam po që shi zbret shpalja, shpalja që shi zbret. E kam po në gjendje cilë nuk konë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kam po mrekulli, kam po. Mrekulli shumë ta kam po. Para më në mrekulli për shumë. Prej një enë të vogël. Me ushqim. Me hongër ku me ditë sa njëri për saj. Edhe heq për së më harxhu ajo enë. Kësh mrekulli shumë e malë. Ti nxerë 4-5 lukë, 10 lukë i nxerë për saj dhe harxhohet. Për jam sa mi ka dhonë ketë, veç ka po doa, për mëta i ka qitë dorën, kanë hongër ketë, me rendë, kanë hongër, edhe kur ka këshkër e ka këshkër në fund, apet kanë të. Ashtë kjo keramet, e kanë pas këtë mirë, këtë fatë që Allah Azzele e ka mësu, me pa pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Kjo është veç një lëftë, një këthes që po të qef me përmen, pasi që vazhdi me shlitet këndër sahabëve në përmediume. Edhe në përmediume. Flitet, mundohet mu cenu drejtësia të me kështu me ratë. Këtë qëllimi është që me ra feja Allah të zinë, me ra suneti për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ata ne kanë transmitu suneti për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ka hongë qështu, ka pi qështu, ka vesh qështu, ka hec qështu, palë qështu, ka dorë për toaletit qështu, ka flet qështu, ka bo qënë toaj, ka fshin trupin, se ka fshin trupin, e ka bo qënë qëtë lutje, ne i ka mësu qëtë lutje, e ka fol namazin qështu, e ka lanë zeqatin qështu, kit, që ka ka prej fejës, nuk kena mundësina, ndryshe me mësu fejën e Allahu të zëgjel, veç se për me sahabëve, u ame ju shek e kërë rësullë, min ba'di të me të bejën e luhuda, kush e kundërstan pejgamberin, i kundër vjet, masi që ju ka bua qartë e vërteta, u ajet të bejë gajrë se bilim uminin, edhe paso rrug tjetër përveç, rrugës besimtarve, për cilë besimtarë është të folë Allah në këtë e Koranit, për sahabët. Dhe pason rrugë tjetër përveç rrugës besimtare. Nuk e lihim ata ola, e lomen këtë dynjana devijimi që i ka zgjedhaj jashtë rrugës sahabë dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, wa nuslihi jahannam wa sa'at masira, kurse në ahiret, e shtim zjarë në gjenem, dhe sa përfundim i keq është ai. Do që kjo është? Nuk kena mundësi me mësu sunetin e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pa sahabët. Nuk e mëson sunetin e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam je i mangët fe. Se feja nuk ka veç Kur'an. Feja është Kur'an dhe sunet. E kena pranë shumë herë. Matematik 1 dhe 1 bojnë 2. Në fe, Kur'an dhe sunet bojnë 1. Kur'an plus sunet është e barabartë plap prap me 1. Se, s'ka mundësi i ndryshe. Allah e zina ka urdhun Kur'an. Që pa pejgamberin, sa në pa fjallët e tina, pa porosit e tina, s'ka kërë që. Nuk e dënë Allahin që nuk e pasën pejgamberin, sallallahu alaihi. Mune shme thonë e du Allahin. E lenë sunitin anësh, ti je rëndës, je gënisht artë, si e të edosh pejgamberin, sallallahu alaihi. Nuk e të edosh Allahin. Se nuk e të e pasu kënë pejgamberin, sallallahu alaihi. Tëra këtu kumë fi kumë emrejnë, ju ka thonë, pejgamberin, sallallahu alaihi. Jo, kumë lonë juve dy sene. Kur'anin edhe sunitin.
Që se kapni për to, keni më shpëtu. Andaj kjo është rëndësia e sahabëve, e cila dohet edhe ju ka shilu që me gjithë qatë liber, ose nëjë liber tjetër, cëllë flet për sahabët me lezu për jetën e të në rastët të në që ka ndodhë, po se qërështë qëndru shmërinë e të në islam, edhe si kanë qenë pa të luashëm, edhe në qofë se i kanë posë sprovat shumë matë maja se që mund njërë me i paramena. Shekë Albani, Rahmetullah Alej, të gjërat cilat ndodhin për harameve, kundërshtimeve të shëriatit, thosh gjithashtu, shehu varja e fotografive në përmure. Varja e fotografive në përmure. Dhe thot, qofshin ato si skulptur, trupa, apo jo, hije, apo, sikur se, apo nuk janë hije, janë me dorë, apo fotografi, të gjitha këto, thot, nuk lejohen. Të gjitha këto, nuk lejohet varja atyre. Dhe Shekh Fauzani, para një dy dite, lezoni Fertina, thot, varja fotografive në përmure, varja fotografive në përmure, është rrug e cila qën shirk. Rrug e cila qën një dojtari. Pse? Sepse e ka ndikimin e vetë me kohë. E ka ndikimin e vetë me kohë, edhe njeri, i cili është i lidur, me fotografin, i cili është muri. Mas një kohë, me bumi e i fotografin, E shë që hidhërot. Pse, se është lidhë me to. Menën që fotografia e lidhër aty me to, ose i sjellë fat, ose është mirësi, ose pun t'i shkojnë ma mirë, e kështu me rallahu, të nëse dashurohet me to, ma shumë sa me Allahu në zërgjel, e kur e largon, e shë që hidhërot, pse e ja ki largu atë fotografi. Këtu aludon se saja është lidhur me fotografi, edhe kjo është ajo fjala e Shefi Fauzani, cili thot se varja fotografive në përmure është rrugë e cila qënë ka shirku. Nuk po të që është shirkë me njerë, po është rrugë e cila qënë ka shirku. Për kishka kështë e ka ndaluë dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam haromi, shumë sene, cilat janë ndaluë me në islam, që kanë bëjnë kësisoj me idhujtari diqka, e cilat në veti, respektivisht, automatikisht, nuk kanë idhujtari në to. Jënë ndalume si mas preventive, sepse qojnë i dhujtari. Jo pëse ato vetë veti ju jënë i dhujtari. Jo pëse vetë veti ju jënë i dhujtari, po përshkak që është rrugë e cila qënë ka i dhujtaria, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahu azhër ka ndalu për të në. Në gjofse nalmi dhe këthemi, tek historiku, që qysh ka ardhe i dhujtaria, para nuhit alaihissalam, qysh është faqë për herët parë, kena me pasin, nuk është faqë për menjerë, nuk ka dalë për menjerë. Po qka? Ka ardhë fazë mësë fazë. Varët njerë, i ka vendosë fotografijat, hajde me shku mi vizitu, hajde një lutje për ta, hajde një tavaf, të enko njerës dhe voqëm, hajde mi lutë atëm në përmirësi, edhe o fillu shirkë. Në qëtu ka ardhë faza e dejtë e faza i të dhjetarisë, nuk ka ardhë për me njerë kejtë. Për kishkak, në islami kishë disa senë ndalume. I ki fotografinë, varën e fotografisë. Tek varë, tek ingritin e varë, për mi. Masani edhe fotografime në to, me ndo to, kështu me rasën e i kube, ose me shku me vizitu masani na në ditësaktu me bo, sikur a det tradit me vizitu që shëbojnë të na, ditëve të bajramit. Masani hajde me qune i lule, masani hajde me shku mu lutë, mu mund gjëtë e kështu me rasë. Kësisu i fidhën i dhujtaria. Më thonë, ka mundësi me shku një bres sa i ka një gjenerat, i ka 30 vjetë. Shkon një brez, vjen gjenerata tjetër, shkon një brez, nuk shfaqë të dhujtaria me njerë. Mas gjeneratës tjetër, fillon një dhujtaria. Edhe në qofë se lazni, shumë i vorët e na që i këna këtë në qytet gjila. Kushe mon men para luftës, që shkan qenë vorët. Edhe tash që shkan vorët. E shë se dalime shumë i madhë. Para luftës, varët e muslimanëve janë ndalu prej varëve të jo muslimanë. Nuk kanë qenë, ke pas varët në gjitërë, po tek tuk, jo shumë. Fotografi mu hiqë. Tash në për varët tona, përveç që i kitë ngritura, i kitë maja, i kitë edhe me fotografi, edhe qëfar fotografish, kitë edhe fotografi të tërprume. Kanë fillu në për varët tona dhe më bo vend për mu ullë atë me nejtë. Allah azel në rujtë. Në më thonë, që shtu shkon kjo punë?
Nuk fillon i dujtaria për me nja. Po shkon një brez, bëhon disa pun, jet një brez, largohet një brez, kur vjen brezi tjetër, shejtani thot, ata që ngon para juve, jën lut këto. Ka shku filan ditën, apo filan natën, apo filan kohën, edhe jën ullë aty, ka nejt aty, kam bo doa, e kështu më rakë, të janë konë njërës dëvoqëm, se harohet, harohen senet. Të janë konë njërës të mira, në iknena, e kështu më rakë, bon me kërku ndim për tënve, për kishka me pas kujdes, do të me pas kujdes. Për këto punë, islami, ka ndalu për tënve si mas preventive, jo se ndasht ato vetë vetiju me njëhere, kanë diçka në to, përmbojnë vetë vetën e tyre i dhujtari. Thot shekhu, thot, a i cili thot ka mundësi me i lërgu këto fotografi, e ka për obligim i shky ato, është të folë për këta, për a i cili e ka më pushtetin e vetë. Ta ditin, kush është për juve një të keqe lërgon me dhërën e të në kanë spjegu të regullat të thirës të mirë e ndalimin nga keqe. Edhe kanë tregu se kur lërgohet një keqe, mundësia kur është. Thot, transmeton nga Aisha radiallahu anha. Thot, e kom marë, thot, një jastëk, thot, një shilte. Edhe kom qe për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Thot, në to ka pas ikona, imazhe. Qka? Thot, edhe kom marë, thot, edhe kom duhe mes... Po, ka arë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, edhe është nalë mes dy dyrve. Thot, edhe ju kanë ndryshu ftyra. Kërë ka pa ato? Në i ka ndryshu ftyra, është hedru, është kuq, është vrejt hidrimi ftyrën e tina. I kam thonë, ja Resulë Allah, qka ka? Më s'kam bone e pun, diçka të pendohem të ka Allah, azër, për gjinohin te. Për jam e nësë në ka thonë, më e belu hadhe li usede. Ka thonë, qka është puna e kësaj, e këti jastek, e këti kësaj shilte me këto grafi. Ka thonë, e kam bo për ty, ja Resulë Allah, që ti mu pështet në to. Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "Ama alimti an al-malaika la tadkhulu baytan fi sura." Ka thonë nuk e din se me lajket nuk futen në shtëpinë të cilën ka fotografi. Në shtëpinë të cilën ka fotografi. Thot wa anna man sana suwar, dhe ai i cili bën fotografi, yu'adhabu yawm al-qiyamati, ndashkohet ditën e gjykimit. Fa yuqal ahyu ma khalaqtum, edhe i thuhet atij personi i cili ka bërë fotografi, çka në gjallë këto që ti e ki kriju me dorët me dorën tonë. Që ti e ki kriju me dorën tonë. Ndëshkimi është i madhë. Po se që është ata cilë bëjnë skulptura. Është harami alo ma i madhë. Po edhe fotografi cilët bëhen për mu varë në përmure, mu varë në përmure, dhe ne kanë njëtin sen. Thot për jam se me një transmitim tjetër. Inna ashabe adhisuar, ju adhëbune jo më lëkjame. Thot njerëzit e këtyre fotografive ndëshkohen ditën e gjykimit. Qalet fama dakhala ala hatta akhrajtuha. Thot nuk ka hi pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhob derisa e kom nxjerr jashtë. Hadithi sa i transmeton Buhariu. Një prej shkaqeve të smundjeve nga e gjend bezvese janë edhe fotografitë që ngjinden nëpër murët e shtëpive tonë. Për këtë shkak, për shumë dhe ki një smut me një shpi. Edhe është i smut për e gjenve. Ti i kënon kurane, ajo e kjo e sene, në qovë se nuk e hek fotografin për atyshit, a i kurane joti, ajo kur cëllën e përdor ti, nuk kam i bo do bje tine. Punë e parë që të me bosht me hek fotografin për i murëve. Në qovë se dënë qka, me jalëshu venin kujt, me lajkeve. Thënë, ku ka fotografin e për mure, nuk hin me lajket, kush hin? Shejtanat. I shejtanat. Largon fotografit, largon shejtanat e jepet mundësia për me ikush me lajket. Ku futen me lajket? Aty ka dua. Për kën? Për njerëz të asaj shtëpie. Ka lutje. Ka shërim. Ka bereqet. E kështu me radhë. Mundësia për me bo haram është me vogël. Është me vogël. E kështu me radhë. Për kështu ka këmë pas kujdesë, sepse fotografit mund me qenë një përshkaqeve, po së qërështë dhe të fëmija. Fotografit në përshpia janë një përshkaqeve që mu friksu fëmijt. Kër frikson fëmijt, atërsh loja e gjinve me fëmij është ma e lehtë. Loja e gjinve me fëmij është ma e lehtë. Me posë kujdes, në robat të fëmijë më posë fotografi.
Mos me pas fotografi, mos me pas imazhe, ikona, mos me pas një rgona të tënve, një stega të tënve, në tepija të tënve. Sa të shohmi, për shambull, kena kamos, gjithë ka i kena me fotografi. Shtirë dhe me gjithë, ftesha për fmi, pa fotografi. Nuk kanë mjaftuar me të vetëm me kash, po i kanë edhe çarshafat i kanë edhe estekat, i kanë edhe edhe hormonat i kanë me fotografisët. I kanë edhe tepijat i kanë me fotografi. I kanë edhe lusterat me fotografi. Por kishka ku me pas kujdes vllazi, se këto janë sene shumë të rëndësishme. Shumë të rëndësishme janë ndonjëherë për fëmijët tonë. Vallahi smundja e fëmijëve për gjinve është smundja e rrezikshme. Smundja për gjinve është për të madhe në rrezikshme. Është e dëmshme shumë. Është e dëmshme, sepse smundja prej gjenve shkakton iluzione. Tum, truni. Shes sene që nuk janë në realitet, nuk ndodhen ashtu, ti ishe ke ndryshe. Ti ishe ke ndryshe. Ti si i rritur, po fëmiu? Ti si i rritur ishe këto. Nuk i ki ndorë, trunin tënë nuk i ki ndorë. Po fëmija? Për kishka këtë du të me rujtë. Ashtu që rrumë vetën prej harameve tjera, do të më rrujt vetën edhe prej e gjenve të më rrujt. Puna më e mirë është dhikre, e stikfari, largimin nga harame të kështu më rrujt. Thot qehu, prej ndalesave së lalbon, e sitru lë gjadran bisi gjad, dhe të veshja e mureve me tepija. Marë tepija, ka pas për para, nështë ata tash ma pak dikon ose në venet ralla. Po këtë murën e kini tepi të madhe, ndojnë, e vjerën tepi. Ndo shta këso, mundet me i edhe sene për shambull, që jënë panevëshe. Jënë senet panevëshme për shambull. Veshje të murit me mënyra ndryshme. Ska nevoj me vesh për shambull. Edhe kjo hinto. Po qëtashtu veshje e murit me fotografi. Veshje e mureve me fotografi, vlati. Ka dhoma të mive i veshjen me fotografi. Ose në gjyrosi me fotografi. E mërë, a e ka një shenjë, edhe në gjithë në zisa venë, edhe jam shumë në gjyrën një fotografia. Ka në shumë shpija si sojë, sa di bojnë. Tu me nuk ishe ma mirë për fëmijën e tënve, po diçka tjetër, apo i varin në për mure, i varin hanën, ose naj angel kishe në ta me fotografi të angelve, kështu me ralla, u përta. Ki këtu, nuk kanë, për nuk kanë në një ndalume në islam, po edhe jenë dëmshme për njëri. Shekh Albani këtu e cilë një hadith thaj shës tjetër, radi Allanha, ku thot për jemë se më kishtë e qenë me një luftë, dhe ku këthy për i luftës, po të komarë, thot, një mbuloj, thot, i cila ka pas frafin të, edhe e komë varë, thot, në muri. E komë varë, thot, në muri, mbuloje. Si loj perde, e për disa shpijat, mosh me përpara këna po, jonë konë nëjë se gjade e male me qabën të, ose me nëj kafotografi, me nëj dren, ose me nëj kaprol, ose i këna panë për dishtë për dishtë shpije e kësisoj. Thot edhe, ku erdhë për jamiri sallallahu aleyhu sallam, dhët e gjeta në para dhomë, në hyrje. Fëkull të selamu aleyka e rësullallahu wa rahmetullahi wa barakatuh. Ka dhënë selam për jamiri sallallahu sallam. Elhamdulillahi edhe azzak, falendrimi të kënë Allah që të ka dhënë kërënari, të ka ndimu, edhe të kalon rahati edhe bujari. Thot, felem ju kellimni, së më ka fol pejgamberisa. U arraftu fi wajhihi al-ghadab, thot edhe vrejta në ftyrën e ti hidrimi. U dhekhale bejtin musri'a, thot hyrin shpe, inxituar, u akhale namat, bjedi, e ka marrë ata. Thot, fëgjëbe dhe hu hëtë hëtëke, e janë ngrejat në bulojnë dhe ka marrë dhe se ka shky. Kal, e tas të rinë e lgjidere bisitrin fi të sawir, të të apë mbulon murin me një mbulis e sila në to ko fotografi, inë Allah, lem jë murna, Allah, zë nuk në u ka urdhnu neve, fima rëzakëna në riskën që në i ka dhon neve, që kjo është risk, mbuloj është risk. E nëksu al hijjarë o tin, nuk në ka urdhnu pe jamisën për risku sila në ka dhon, me i mbulu, me i vesh, gurin edhe tin loqin. Nuk ka për qëllim. Muret. Kalet fëkata'na min hu visadetej, dhe të këna shkoq, edhe këna bo dy shilte, o hëshau të halifën, i kom mursët me pupla, felem jib dhe li kalej,
قالت فكان يرتفق عليهما فضل بيعمل الصلاة سما سيكنا بوكتا نوكن كات شورتو بوكتا بلي ثوت امشتتك امشتتك دا يبردور كاتو حديث سعيد رسم دا مسلم نورمال كوري كافيش شكا نوني نرغو فوتوغرافي سيزيام كونتا بردوشي تشوف سميسي فوتوغرافي تا كومنتا دوكم فوتوغرافي انتا هاي دود ملارغو باي كابو تاتيل تشي مسمو مسمو دوك مفوتوغرافي انتا بري بون فتيرا سراتي برمان شيخ الباني رحمة الله عليه Thot shkulja e vetullave. Bon për dorësme, për manifestime. Po edhe një jetën përdeshme. So do bua det. Kemi salonet posaçme. Për largimin e vetullave. Krejtësisht edhe më ndu vetullat tjera. Me loj loj vizatimi. Dhe qësë mund është me marrë vesht e i ka për një mas, i ka për një me. Dhe hargjohen parat maja. Hargjohen. Parët moja. Thot Sheikh Albani, Rahmetullah Alej, thot këtu e njësa preformat cilët i bojnë, përshamë se këmë formë klapave, apo gjyshanës, me pretendim, me pretekst se po zbukurohën, kurse kjo është pej punve që e ka ndalu, pej jam e i risarësam, edhe e ka malku, a i cilë e bënë këtë punë. Bili, bili, vlasni, shkulja vetla dhe vizatimi t'yre, ma sa një formë ndryshme, ka mësi mu koncentru prej, pri tatuajet. Se një form e vizatimit vetlave që po bëj kësët, ishtë sikur se tatu. Ishtë sikur tatu. Se hek vetlën kësisht, edhe e nuk delma. Edhe e shkon vizatën e vetlë tjetër. Edhe e porri kështu. Vizatim ishaj. Po mas një pimërzitit pak, mas një gjasht mujve, hajde tash përdu me bu pak më ndryshe, prap shkon e hek, edhe e bë një form ndryshe. Edhe ishtë tatu. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam la'ana Allahu al-washimat wal-mustawshimat. Ka malku Allahu ata që bëjnë tatu, edhe ata që kërkojnë me bu tatu. Al-wasilati, ata që ja lidhin perukat. Kto frizerat apo frizerat shkojnë, kanë një copë perukë, jo që më jaçit për mia, për mia çetër mesele. Po shkon një lidh për mas, më duk më të mojë, se jem në e farforme tjetër, apo në e ndrysh tjetër, apo në e kështu më ra. Alua silat, ata sërët javë lidhin grave këto flok, u al mustau silat edhe ato grotës, grotës në atë kërkojnë prej atyre frizereve, më javë zgjath flok. U al namisat, u lëmë të namisat, edhe ata sërët i nukin vetlat, u al mu të namisat, edhe ata sërët kërkojnë, edhe ata sërët i nukin. Ka shkojnë të ata i nukin edhe ata cërët gratë cërët shkojnë me kërku. Disa për djetarve, sa i përke kësoj pjesët hadithi, kanë thonë se ka për qëllim edhe pjesët e tjera trupit, peqimeve. Pjesët e tjera trupit, peqimeve, me hjekën. Këtu ka i khtilaf pa këtë ulemoja. Edhe kjo hinë ma shumë hinë sa i përket vetullave. Ma shumë hinë sa i përket vetullave. Disa për djetarve kanë thonë se kjo pjesët qëtu që është, kjo nuk konsiderohet vetull. Edhe lejohet kanë thonë me hek. Vetull kanë thonë që kjo, pse? Se nuk e kanë këtë këtë pjesën këtë në gjithë. Tradhë në një që e kanë gjithë. Për deri sa është kësoj, kanë thonë se kjo nuk e konsiderohet për vetull. Po qka tjetër? Nuk e qimeve prej moshkëve. Gjokësit, për shumë. Konve. Prej gjerave që dijet, që do të mi hek, janë venet e tërpshme. Që të unë ka urdhu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, që të më përmen hadith me citat, me tekst, senet ja nuk përmen përmen. Për kështë kak një numër i ulemave kanë thonën që edhe për moshkujt me hek qimit prej vene e kusina të rënu me hek, ka thonë ajo hinë në këtë hadith. Për të isa s'ka nevoj, insha Allah, atër nuk ka nevoj trupi njërit, mi largu ato, atër ma mirë është me rujtë edhe mos me hek ato edhe pse në qëse ka kundërshtar mesin e dietare. Me qëllim që mësë meron ndushime. Fe men waka fil shubuhat, fe kat waka fil haram. Kush bjen ndushime, kara, në haram e thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ndosht edhe, përveç që ka lodhin të, ka pun, që të me përcjel atë pun, kur të eksh një aqimit për gjokë, që të me përcjel minë e gati, se së rrën në stëp, asaj punë. Rojës, qimeve, gjokë, që të bekim. Po edhe, nuk është për burnisë nështë ta. Allah Azhele ka kriju kësësoj njëri. Allah Azhele e ka kriju ma shkullin burin kësësoj. A po bëgjim? Thot,
والمتفلجات للحسن المغيرات خلق الله. Çka është më rëndësishme shumë në fund hadithit? El mutafalligjat, thot ato të cilat që të fjesin e dhëmve që do, i kohë shkojnë e zgjerojnë fakt. Ta, kur ta zgjerojnë që tronë, koncentrohet fakt bukuri. Më tonë historinë e njerëzit, koncentrohet zgjerimi që të në dy dhëmve që do, ose edhe që të fakt, koncentrohet prej si bukuri koncentrohet. Me shku me i zgjenu këto që më dokë me i bukur, ose ma e bukur, se këtu ka orë për femnët, po ka edhe moshkuj, sot përbojnë edhe moshkuj. Përbojnë sen edhe moshkuj, sot. Nën, ka orë, a u dhu bila, ko të fështira. Moshkuj, veshin, robat femnëve. Në femnën e cilë e vesh, shumë në disa roba para burit vetë, shpinë e tina, zakonisht të vëtër. Të bura sot për i veshin rrugëve. Bura sot për i veshin rrugëve. Nuk është për mu që ditë. Sot edhe me shkujt i hekim vetullë. Sot edhe me shkujt i vizitojim vetullë. Bojnë sene në kokën e të me qudishme. Thot, el mughajjirati khalq Allah. Thot, kej këto janë ndryshuese të formës që Allah i shka kriju në do. E ka ndryshuat. Allah e zelë ka kriju, që ose të ka kriju me një dhëmë që i ki qelë pak, është febiha ua një eme. Ka është një metë pre Allah, që ka Allah të ka bëtë bukur kësisioj. Mi pa Allah të ka bëtë dhëmë të njëti me shku më zinu më dogë me i bukur, ose me shku e veshtë, po dogë pak se të majë, ose të lakun pak po dogë në se të vogël shumë, edhe me shku më ndesh dika. Që ma larkë se para 4-5 mujve, që në ashtë shumë. Njoni kishë kuë dhe kishë ndrejsh vesh, pa kishë lepit kera, kishë prish vetën, kishë prish. Edhe po vjen me vetë, a bon mi po operacion vesh, po t'i thash që pas ke bo, thash e po vjetë me vetë mu. Po jo nëse pas në ditë, po thash skandalu pe jam erë sa. I ka malkua ta që ndryshojnë, krim të arinë e latë të zëgjë. Edhe kure këshërshë, qka? A ishë bo maj shumë tum. Allah, zele, ka dishtë ka kryutë. Kafka jote, gjitha se një përshtatët kafkës tonët. Asë një nuk është i njëjtë. Mi po, njerëzit kanë obsesionë, njerëzit kanë komplekse, kanë smundje me pomjën e të në tjashma, po dokë në mira, po s'po dokë në mira, po apo më këshyrë dikusha, s'po më këshyrë dikusha. O pëtonë. Pri të këshijave tjera, të ndalesave, që ka përmenë Sheikh Albani, hadithi që e përmenë është transmiton Bukhariu dhe Muslimi. O, gjithashtu, të dmimel atfaru o italet u ha. Në gjyrosja thënjeve, edhe zgjatja tyre. Edhe kjo është ndalis. Gjyrosja thënjeve, Sheikh Albani ka argumentu me aditin e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se kjo është pe punve që muslimanët e kanë marrë pe të hujve. Po muslimanët e kanë marrë pe jo muslimanët. Qoftë prej Evropës, prej ndimit, po në vend tjetër. Do të mend tash be biqomin fa huwa minhum. Kush bën për ngjasimin e popullit është vetëm. Domthonë muslimani nuk njihet. Të musliman, histori i muslimanëve nuk njihet ngjyrosja thonjeve. Kur ngjyros thoni të na qytojnë me llak, ai mbulohet tërësisht, nuk lahet kur merr abdes. Zgjatja thonjeve. Në tom lidhë ndërsira shumë ta. Ushimin ka me bo ajo, është e gërdishme, sene, kuptan, përveç që ka përqes me ju muslimonit, kuptan. Shka një bur, një musliman, bur, nuk e përmunët me pranu këta, prej grues vetë. Thot Shekhu, gjithashtu, se kjo është ndryshimi në natyrshmërisë që Allah në ka kriju në ta. Fitrat Allah, leti fatara nasa aleha, në natyrshmëria Allahot, në cilën i ka kriju njerëzën ta. Shtë jeshtë natyrshmërisë. Allah azel ka ditë me nabu në eve, qka? Thojtë e koqë, apo dikujtë sare, apo dikujtë verë, që shë një rosë njerëzë. Mi për jo, edhe tatuja. Shka më si njëri më do këtë mu tatu ma i mirë, ose ma interesantë, ose... Ase si. Këtë tatuja i ka ka përcyku filmë, një, dhe sa do është u përhopë shumë. Sa do është u përhopë shumë. Kjo do thotë që malkimi Allah dhe gjelë pështohet. Malkimi Allah dhe gjelë pështohet. Allah azel në rujt për dënimi tina. Allah azel në rujt për dënimi tina. Tha Shekhu, gjithashtu se Enesi radiallahu anhu, ka thonë, wa qatalena Rasulullahi fi qasri sharib, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka caktu,
كوهن كول مش كورتو مستيش تخليم الأذافر كول مش كورتو ثاينت ولكن هو بلي جيم ونط في الإبت لرقيمي إسيت ضعب شكول يا تير أنا بسرش تران مي با سوابش ما يمال وشيسكي موسي ما بو بكم يرون ثلاث وحلك العانة حلك العانة روايتي أذاني التربشو Ruajtja e vendit turpshëm, kjo është edhe përpara dhe për mas. Nuk është vetëm përpara vëllazni. Do të thonë është edhe për mas. Në mëkyrë edhe anusi do të më rrujt. Jo vetëm përpara. Në qoftë se nuk rruhet anusi mbrapa. Ka mundësi me të mbetë vendi pa pastër. Ka mundësi me mbetë vendi, edhe në qoftë se pastron ti, ka mundësi me të mbetë vendi pa pastër. Qoftë se dihet vendi pa pastër, atëherë ti e fal namaz, jetë e fal namazin me çka? Me pa pastër ti. Për këtë çka do me pas kujdes. Thot, en la tu trek e këthër min 40 e lejle. Thot, mos më ullon, kjo më shumë se 40 natë. 40 që është më shumë ti. Po që fëse hekti më shpesh, ose për shumë, zdo 2 javë, ose zdo 3 javë, ose 1 muj, kjo është më e mirë. Që i më i kujdesu mi. Mi po maksimumi është 40. Maksimumi është 40. Hadithi është sahih e transmeton muslimi. Prej të këshijave tjera që i thot Sheikh Albani, është gjithashtu, është ruajtja e mjekrave. Edhe shehu e përmend këtu, thotë disa shkojnë disa musliman, bash për darsme, kështu që mu zbukuru, shkojnë edhe i ruajnë mjekrat e tënve për ngjasim me tujt. Thotë këto ka kundërshtim me ruajtje mjekrit, ka kundërshtim është ndryshimi i kreaturës së Allahut azza. Ku thotë Allah për shejtanin i cili kur ka larguar Allah nga mëshira tina ka thonë wa la amurannahum Fala ju gajjiran në khalq Allah, kom i urdhru njerëzit që me ndryshu kriaturën që Allah i ka kriju në ta. Një për ndryshimeve që e bojnë njerëzit në formën që Allah i ka kriju në ta, është ruajtja e mjekrës. Mukhalif të emri, kundështimi sunit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i cili ka thonë shkurtoni mosteqet edhe lëshoni mjekrat, ka për ngjasim për pabesimtarët. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam juzu shawarib warju liha khaliful majus thot shkurtoni mosteqe lëshoni mjekat kundërshtoni idhujtart kundërshtoni idhujtart hadith sahih transmeton muslimi ka për ngjasim me gratë ruajtje mjekës gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka mallku ata të cilët për ngjasojnë me gratë ruajtje mjekës është për ngjasim me gratë sepse grave nuk ju del mjekra zakonisht khatimatul khutba unaza fejesës gjithashtu Veshja e unazës nga ana e burrave me qëllim fejesës, thotë Sheikh Albani, kjo është për ngjasim me pabesimtarët, edhe ka ardhur prej të krishterëve, sepse nuk ka qenë kjo tek musliman, nuk është njohur përpara, dhe ka argument për këto gjithashtu se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam për meshkuj ka ndaluar unazën prej arri. Nëha në nëbiju sallallahu alaihi wasallam an khatim e dhahab, ka ndalu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nga unazë e arrit, hadith sahih transmeton Bukhariu dhe Muslimi. Është tani mësimi tjetër. Tahrim khati dhahab edhe për gratë. Ndalimi i unazës së arit edhe për gratë është një meselë shumë e gjonë, që ka kundërshtimi nuk është shumë i madh mesin e ulemave, por një prej atyre që kanë pas këtë mendim ka qenë edhe Sheikh Albani, i cili ka përmend disa argumente, e cila është meselë e gjonë, nuk do të përmendim diçka për rreth sajna. Dhe prej çështeve tjera të rëndësishme rreth rregullave të martesës është se burri ka për obligim të sjellë mirë me gruan. Këto kena fol pak në fillim të hyrje. E ka obligim. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Khairukum khairukum li ahli." Më i mirë për ju është ai i cili është më i miri me gruan e vet. "Wa ana khairukum li ahli." Unë më i miri për ju me gratë e vet. Më i mirë për juve, me gratë e veta. Kjo porosi është porosi shumë rëndësishme. Mas sajna, Sheikh Albani vjen porosi për të dy bashkërt. Dhe thot Sheikhu, në përfundim, thot i këshiloj i porosis të dy bashkëshortët. E para, enjetë të tawa, u jetë nasa habitaat illa, me këshilu njëri tjetërin me ibadet lazi. Me këshilu njëri tjetërin me pun të mira. Nuk bëhet thirrja të mirë vetëm jashtë shtëpisë.
O mas pari buon në shpi. Edhe në qëfë se gruja, e për osi di shka burin, për hajr, e këshilo me bëj badet, burin nuk gëtë zanë më të regu qka, mendje madhë. Jasëse, kjo është mendje madhësi. Qka ka thonë Allah Gjellë Kur'an? Ka thonë, kur ta këshilojsh, e khadhet hëllë izzet të be ithmi. O edhe kur të lëvit të kila, kur i thua ti të tjo Allahit, e merë e khadhur izze, krenaria me gjinajnë e ti, bot krenar me gjinajnë e ti. Kla, me posë kujdes. Përveç që, hinë nën kërcenimin e këti ajeti koranor, e nëshmë në gruën tonde. Nuk ka nevoj me nëshmë në gruën tonde, kur ajo thirën të mirën diçka. Edhe ti e din që jena të keqë, se e din që është gabim. Ka mësi, edhe buri më përmisu për mes gruës, dhe zni. Allah e po. Edhe buri përmisot për mes gruës. Ka bura që zbutën. Jënë të egrë për zbutën. Butësia e grave zbutë. Për kështë shkak? Allah e zërë ka thonë Koran që gjinë më prejhjen të. Për nga mberi Allahet, kër i ka arë shpallë e o tutë. Ka pas frikë. Ku ka shku? Ka shku të Hatijgja. E ka qitë kokën kumë, kofshën e saj. Që aty u strehu. Që aty ka gjithë prehe, që aty ka gjithë qëtësim. Allah e pëthën kuran. Nuk ka turpë, burë i me ndëgju grujen. Asësi. Për këndër zi. Për kështë ka kështë edhe gruja dhe burë. Më këshilu njërë me tjetër. Më konsultu njërë me tjetër. Edhe më munu zbashku sa më shumë i afru Allah të zëgjel. Me knaqë Allah në zëgjel. Gjinat me zburit e gruës ndikojnë të fmit. Ndikojnë të fmit. Të martuarit, do të me lezu sa i përket regullave bashkëshortore, ma shumë. Jetën e tyre bashkëshortore. Do të me lezu që shka qenë jetë a pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me gratë e veta. Që shusil pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me gratë e veta. Ka qenë i çuditshëm pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Nuk ka ra gratë e veta kur. Kur si ka ra gratë e veta? I ka thirë, natën, për namaz. Ka qenë shëmbëtyje për ibadet. Ka lujt me ta. Tha ta isha radiallahu anha, dhe të kina dalë në të. Dhe qka? Të t'i në lagu, thot pak për njerëzë, dhe të ka thonë, hajde, kush për ma kalën? A për ma kalën, unë, ati mua, unë ty. Për jenësëm ka vrapu me ajshën. Thot herën e parë thot e ku mujtën e. O, dhe mas një kohë, dhe mas një utimi tjetër. Thot prap, thot hajtë dhe ta ishe tash. Thot ajë, thot më kaloj, thot. Thot, unë e pak utrasha, thot. Mora peshpa. Qka më tha? Thot, këta e ki, ma ata që më ke mujtë e në kalume. Pejgamberi Allahit për kalujt me grynë e vetë. O, la bashkë me një kadë me grynë e vetë, me ajë shënë dhe Allah. Pejgamberi Allahit. A jeti ma i misë pejgamberi Allahit të jo. Bashë me një ka dolo me të, thot, në ka gjujt, aj uj, mua, thot, jo, thot, unë i thosha leje se unë për të qësti uj. Dishka tjetër, nuk është jetë a vlazni kejtë ders, kejtë mësim, kejtë i badet, kejtë dhe vëqëmëri. Dhe, veç, së mund është ti me majtë vetën. Pse? Qka ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Hanë dhales kërë është ku ma në ku bashkë me bubekja radi Allah në ku ma. Ka thonë, si kur të kishë qenë, ashtu që shpo thu ti. Ka thonë, kishën me dalë qka? Me laj këtë në rrugë edhe kishën, me na idhonë selë, me na idhonë selam. Për s'ka mund si njerë jasisoj. Për kishë ka ki ka thonë, sa fë sa. Një orë ashtu, një orë ashtu. Një orë, dy brana ditës, nëjë dërës, nëjë nasihat, nëjë ibadet, dy orë, tri tjera. Unë dë njës loj me gru, me fmi, nej, vizit, piknik. Jeta është kësoj. Nuk kam si ketë me ka përsy t'i kohën vetëm. Vetëm nejnë, vetëm kërkim diturisë, vetëm një badet, vetëm dhekër, vetëm lezim Koranit, veç të fol për Allahin, veç të fol për ajretin, veç të fol për gjenetin, gjenemi. Shka më si? Sa fe sa? Një orë ashtu, një orë ashtu. Një copë kohë ashtu, një copë kohë ashtu. Ka njerës, menojnë që du të me bojë jetën vetëm kësësoj.
Edhe ata vetë në vojë. Shkojnë e vështërsojnë edhe gravet vetë. Kërkojnë prej gravet vetë a më bo në i djetarë. Ska më zjesë. Gruja ka punë të vetë, vëzni. Ka punë gruja. Mere punën e sajtë i për në një vëdit. Këshyra a më nëshmi kry punë të sajtë. Në dëshmëria e gruës është tjetër. Aja është edhe non. Është edhe shërptore, po bëhet edhe fmi me fmit. Bëhet edhe fmi me fmit. Kur merë me lujt me fmi, me loz me ta sen, ti thu që është fmi ajo. Allah e zile ka bëhet si soj. Mësë haro kur hadithin për nga mejre sallatësam, në cilë ka thonë, gruja është sigur se brini. Që se e merë me drejtu, thehet. Me lonë që ashtu është keqë, Mi gjithë një mes. Hadithin tjetër ka thonë, rëf kam bil kavari, ka thonë, silu një but, me kanë? Me kristalin. Kavarin, me kristalit. Kristalin, kur e merë, qka? Qysh e merë kristalin? E gjunë të nërë, dhe gjyrto, e gjunë të kthejet e masa, po qysh? Apo, ku ta mësh e lëshën? Ja, ja, erunë. Prada ka dare, së është i qmushën, me lenë diko në raft, është për zbukurim kristalin. E përdorë për ne i sen, diçka të veçantë, O që është ajo? Në thonë, nuk është diçka që si në ajdoj topi që mshojt këthejet e masë e se gjonë kur që eqë. Ja, kristali është eqë, mushëm, do të me rujtë se thejet letë. E kur ka thonë, bega me nësëm, silu një butë me, silu një butë me kristalit, ka pasë për qëllim, silu një butë me gratë. Ja, ndishme, pa i kënë letë. Menojnë ato që ka se menon të hiqë. Silët në përkokën e saj që ka nuk silët të hiqë. Për kishka shpeshet me hinë lëkurën e saj për me kuptu natyrën e sajnë. Për me kuptu në... Edhe të me kërku sukses prej Allahot e Zezel. Sukses prej Allahot e Zezel, që ti me dit me usil, ti me udit me usil me ta. Shekha Albani, rahmetullah lej, e silë një ajtë Koranit këto. Thëtë, nuk pënë thëtë me ju përshtat adeteve cilët jenë këshia. Martohën, ka njerë cilët martohën, Edhe me gratë e veta nuk dujmë i prish adetet cilët jenë tek njerëzit. Përshka ka adeteve, hinë edhe në harame. Jo, ketë martum, bojnë qështu edhe natë bombi qështu. A ku tënë? Ketë martum, qkojnë qëtu edhe natë qkomi qëtu. Le. Nuk do më thonë të ashtë pse e martum, me bojnë qka bojnë ketë. Ti dhe me bojnë të qka kënoqë Allahun, azem gjerë. Se jo ketë qka bojnë njerëzit është e mirë. O ma kene li mu'minin, o la mu'minetin. Idha qad Allah wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyratu min amrihim. Nuk i takon asnjë besimtar apo besimtare kur Allahu dhe pejgamberi i tij gjykojnë për një send, do kanë një vendim për to, ju më pas zgjedhën to. Pejgamberi më ka urdhëruar diçka, ju më thonë apo bëjmë diçka tjetër. Wa may ya'si Allah wa rasuluhu faqad dalla dalalan mubina. Kush e kundërshton Allahun, kush i bën gjunë Allahut dhe pejgamberit tina, vetë ka devijuar me një devijim të thellë, me një devijim të qartë. Bashort, do të me qunë ven farzët Allahot, për thëtë Sheikh Albani, rahmetullah alej. Ska mundësi, për thëtë, qka? Se cili qënë obligimin që i ka ndaj njëri tjetërit. Ti ki tjera obligimin ndaj gruës, gruja e ka tjera obligimin ndaj te. Obligimin së njëjta. Për thëtë edhe një mesele, nuk mundët të gruja me ly prej burët, në diçka qka së mundët me bo burët. Apo me keshpërdor burin, apo me shfizu burin, e kështu me rral. Ja. Të drejtët e grave sët, që për i lypin o më të. Kjo nuk është e drejt. Nuk ka barazike, së që është e barazike. Se së mënët me bo diçka buri, që ka e bon veç gruja. Së mënët me bo diçka gruja, që ka e bon buri. Leni burë vetë në shpe. A e ka problem, nuk e ka problem. Leni gru veç vetë në shpe. Gru është aja. Në thërshmëria është e tina, e sa është, që, nuk e pranën ata. Që shka mundësi me lypë barazi, jetere, me pas barazi, mes burët dhe grusë. Jo, s'ka mundësi. Qëka Allah Azzel i ka dalu. Burën edhe gruën. Dhe vali rrijalu, alejhin në dërraja. E rrijalu ka uamune ale në njësa. Burët kanë autoritet për gjësi, ma shumë sa gratë. Jenë bi gratë. Walli rrijalu ale i dërëgje. Burët jenë një shkallë më nërë se gratë.
janë disa punë që nuk kanë mundësi, nuk kanë mundësi me hynë funksion. Vetë natyrshmëria. Pa i këshyra të farë konventa cilët i kanë nëzirë. Janë disa punë cilat vetë ata cilët i kanë nëzirë ato konventa, që më nëonë kese me bo barazi mes gjinisë, mes shkollore, gjinisë femrore, ata vetë nuk i praktikojnë. Sot gruja është qka? Është mjetë, që fitohet parja me të. Sot gruja është reklamë. Por me reklamu një sen, një produkt për me shqit, kush përdorët? Gruja përdorët. Lakurisia e saj, bukuria e saj. Për qëfar konë vetë atë barazisje të folti? Sot, shtetet përëndimit ka, hyrjet, vjetoret, bugjetit, shtetëror, kanë prej kafë, për qkafit? Prej amoralitetit, prej prostitucionit kanë, prej pornografisë. Për shfarë barazije gjinore të folti? Unë vetë ata cilët i kanë shpitë ka ato konventa, cilat janë kundërshtim me natyrshmërinë që Allah i ka kriju, krijesat, njerin, mashkullin dhe femrën to, i kundërshtojnë ato. Sot femra, për me hinë punë, shfrytëzohet trupi i saj. E kështu me ra. Thot shehu, thot për fund, thot, po i sjell 3 hadithe, 4 hadithe, për me i përkujtu të martuar. Dhe qka? Dhe të hadithi parë është, la e hillu li imratin në të sume, nuk i lejohet një gruaje të agjeroj, u e zogju ha shahit, edhe buri i saj është aty, prezent, dhe nuk është agjerusho. Illa bi idhni, vese me lejnë e tine, gajra Ramadan, jeshtë Ramazanit, o la te edhe në fibejtihi illa bi edhni, edhe nuk i lejo të asaj me shti dikon shpe, prej të hujve vese me lejnë e ti. Që është hadithi pa që me pas për asysh, burë edhe gruja. Burën e kinë shpe, për do ma gjeru namaz në agjerim në file, do të me pytë burën. Do të me pytë burën. Ndo është ta burët i në teket gjatë ditës me bo mardhani me ta, aja është agjerushëm. Me pas lejnë e burën me pas. E kështu me ra. Hadithi tjetër, thot, idha dea rëgjull, imratu ila firashi, në thonë qofë se, buri e thi i grune vetë shtratë, për mardhani, falem të ti, edha e nuk i përgjigjet, fëbate e gëtbane alejha, ajo flen, kurse buri sa ishte hidhru me ta, le'anet hal me laike tu hatta të zbih, atë grua e malkojn me laike dhe rinë sabah. E malkojnë me lajke dhejnë sa ba. Me një hadith është, hatta tërgja dhejnë sa të këthejët. Kamë si në fillim e refuzon, për masa ne i këthejët. Thot, hatta jardo anha. Me një transmitim tjetër se të më në Bukhariu dhe muslimi, thot, dhejnë sa i të këthejët i knoqën me ta. Kamë si që i këthejët, për buri vetë i dhënot. Ajo i bjen pishman, për buri vetë i dhërot me ta. Nuk dënë. Për kë Ky hadith, du me pas për asyrë diçka të këburi. Ka mundësi që i gruaj ka arsyet e veta, përveç ciklit mu jo, që është ndalume. Që si gruaj për shumë të ponan, ose është e lodhë, ose ka pas mësafir shumë e shtu, me pas konsideratë të sen. Në thonë, jo me lypë diçka jeshtë fuqisë sajnë, në vëzë. Tani është, ti me arme pru hadithin për shamull, Allah e të malkon anë i gninë e sen, qofë se ti e ki lodhë gjithë ditën ato për shamull. Pse? Se përshka, që edhe ajo punë ka nevoj për shka ka nevoj, ka nevoj për fuqi, ka nevoj për disponime, ajo e kjo, do nuk është punë sikur një sus të avutan, me trus edhe me punu maqina vetë avutan. Po janë njësa sen e tja. Për kishka ki marturit me pas kujdes, Thot hadithi 4, thot hadithi 3, thot, po, thot, pasa shpirtin atë, u aledhi nëfësum, thot pashatë, ndonë në cilët e shpirti Muhammedi sallallahu alaihi wasallam,
La tu'di al-mar'atu haqqa rabbiha hatta tu'di haqqa zawjiha. Thotë çka? Gruaja nuk i ka qenë vend hakun e kujt? E Zotit vet, derisa ta qenë vend hakun e burrit vet. Gruaja nuk ka mundësi me knosh Zotin në vend nëse nuk e knosh. Mundet me menuar që për shkakun po bëjnë ibadet. Të knoqë Allahun në zënë kurse anën tjetër e hidron Allahun. E hidron burrin e vet. Po hidrimi i burrit vet varet prej çkafit. Të Allahut azza xhe. E hidron burrin, e hidron edhe Allahun azza xhe. Sigurisht prindërit. Çu ka thon pejgamberi sallallahu alajhi wasallam hadith, çfarë ka thon? Ka thonën hidrimi i Allahut është në hidrimin e prindërve. Doni hidron prindërit e ke hidruar edhe Allahun azza xhe. Po rrid Allah fi ridal walidin, edhe knasia e Allahut azza xhe qëndron te ku? Te knasia e dy prindërve. Mosh nisoj. Edhe këtu kështoj. Gruaja më spori e ka me knaq burrin e vet. Do mos më hidhru ata me gjeste, me punë, me probleme. Qose e hidhron burrin e vet, kurse knena e mërmene që përmes disa ibadete është të knaqë Allahun azza xhel, e ka gabim. Edhe këto me pas parasysh, për kish kak me një hadith? Me një hadith, ka arë hadith sahih se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë se gruaja e ka xhenetin te kush? Te nënshtrimi ndaj burrit vet. Për duke hadith është shumë i rëndësishëm. Nënshtrimin burrin e vet është një peshkaqeve që ajo e meriton xhenetin. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Wala usala nafsu wa hiya ala qatabin lam tamna'hu min nafsiha." Do të thotë ai kërkon prej saj me bu marrëdhënie. Edhe ajo është çka? Është duke bu ushqim diçka. Apo në qatbin është ka hyrë përmi deve. Kënë ka për obligim me zbrit, vetëm me knaq burrin e vet. Me një hadith ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Çoshtu gatu." Edhe thirë burri vetë, do të me lonë brumin, do të me lonë gatimin, mi u përgjith burrit vetë. Mi u përgjith burrit vetë. Hadithi 4, edhe fundin që në ka përmen Sheikh Alvani, rahmetullahi, thot është, La tu dhi mëratun zauja fit dunja, illa kale zaujatu min el hurë el in, La tu dhihi katele killa. Thot nuk ka grua e cila bezdis burrin e vetë, e shqetson burrin e vetë, në këtë dynjo. Vetë se grua gratë tina për hyrijeve gjenetit, thojnë, mës e shqetëso, mës e bezdis, Allahu të vroft. Fejnë me hua inde ke ju shëko një fari kajlejna, sepse ajo është tash të ti, mi po shumë shpejt ka martena. Tash është të ti, shumë shpejt ka martena. Hadithi është sahih, transmeton Tirmidhiu dhe Ibn Majah. Thotë Sheikh Albani, thotë këto hadithe sahiha, tregojnë se gruaja e ka për obligim me nështru burit. Gruaja e ka për obligim me i shërby burit. Dhe kjo është mendimi më i saktë. Shërbimi i gruas ndaj burrit është obligim. Shërbimi i gruas ndaj burrit është obligim. Në qoftë se gruaja nuk e shërben burrin, e kalon një obligim. Kur e lën një obligim, atë çka ka bëjë? Ka bëjë gjuna. Ka bëjë gjuna. Dhe kjo është mendimi i saktë edhe i shumicës së dietarëve. Thotë që shehu, thotë disa prej atyre, se kanë thonë se nuk e ka për obligim gruaja me shërbim burrit. Nuk kena gjithë argument qartë i cili e mbështet këto. Kjo është fundi e disa prej regullave të martesës, cilët i ka përmen Sheikh Albani në Adabu Zifaf, cilët janë të mërë të rëndësishme për martesën e ty bashkëshortëve. Lusim Allahun Azza wa Jall që të nejë jetë mirë, qetë, të lumtur me gratë tonë, me fëmijët tonë. Dhe përfundim gjithashtu duke kënaqur Allahun azza xal subhanak allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.